Mbyllja e tregjeve industriale dhe disa aktiviteteve të tjera tregtare ka filluar të jap efektet e para të krizës ekonomike në vend. Për këtë arsye, banorët e lagjes numër 14 në Durrës janë ngritur në protest. Rreth 40 familjarë shprehen se nuk kanë se me çfarë të ushqejnë fëmijët e tyre në ditët në vijim, kjo për shkak të paralizës që ka pësuar vendi si pasojë e masave të mëdha për të parandaluar përhapjen e koronavirusit. Pjesa më e madhe e tyre punojnë në tregjet industriale në qytetin e Durrësit. Ndaj mbyllja i ka gjetur të papërgatitur, duke i krijuar një situatë të vështirë ekonomike. Gjithë rom që shef këtu kanë dalë nga halli, nuk kanë dalë nga qefi, sepse epidemia është na për Durrë, na për Kam, po rrezikojmë jetën tonë, gjithë fëmijët tan këtu, edhe ne kemi dalë për një hall, sepse po na mit uria. Po na mit uria. Po do vdesim nga uria, jo nga epidemia, jo nga koronavirus, po nga korona pa buk. Kemi nevojë për ushqime, për maska, për doreza, se ne punojmë me bidona. Ne punojmë sot, hajmë sot. Ato që kishim aty rezerv, i kemi prish, i kemi hangër. Tashti, na qajnë kalamajt për të hangër. Qa mund të bëjmë ne, ku të shkojmë? Edhe qa do hajnë kalamajt? Dytyrimisht do dalim, se s'kemi ku të shkojmë, s'kemi qa të hajmë. Nuk e di se qa përgjigje do na japin. Burë të paralizuar, nuk kam qa të haj, dola për bidona është blokuar. Tani qa do haj, unë s'kam i kokër leku për të ngrënë, për shku këtë dyqanë, kam veresia, si kam mund, kam një vit, gati dy vjetë ma të thush, jam këshu, s'kam qa të haj. Punoj me robe shes aty, tashi unë robe nuk shes, se nuk merë njeri. Dy pensionist mi kanë dhanë, qa do haj unë, qa do pi? Hilacet si kam, unë po mos pi hilacet unë vdesë, jam e epilepsi, jam e rëmatizëm, e verbër, qa të boj? Ngellën robet aty stoqe që i bleva. Janë pa hangër, pa pi, me fmi, me di, mi pa hangër, pa pi. Banorët të komunitetit të Romë ata thonë se janë lënë arrez. Këtu tek ne nuk kalojnë as për të dezinfektuar rrugët, as sapuna nuk kemi, as mjet për të mbajtur higjienën, shprehen ata. Ne jemi Romë, lagjes 14, edhe nuk na vjen njerit na përkra. Jemi më shirë të fatit. Asë ambulancën nuk na vjen. Shkoj, marim ambulancat, nuk na vjen. Marim policin, nuk dit vi ambulancër. Ta shqipo të vdesi një rom këtu, a e me gjithë Shqipëria, qelbet një rom këtu, të vdesi një nga ne përshëm. Unë jam një njeri me azëm, me zemë. Edhe nuk duhet të rri, do më thënë, nuk më lejot që të dalë. Mu më lejo vetëm e. Problemi jo në shkëtu. Të vinë, të marin masat, të kenë sapu, të kenë hilaq, të kenë gjithë disfetus, as doreza, as i gjo, pranaj që këshu të marin masat, së zbënë, urgentisht. I lutemi Edi Ramës, se Edi Rama për e për mesaj. Për Romët nuk ka dhanë as i dhe mesaj. Në sjedhin ushqimet, në sjedhin këshu disfetus, sapu, doreza, maska, nuk kam qatë sema. Apeli këtyre banorëve i drejtohet bashkisë së qytetit dhe qeverisë shqiptare që ose t'i ndihmojnë ose do të detyrohen të dalin në rrugëve të punojnë pasi nuk kanë zgjidhje tjetër. Thirrja jonë është që të vëjë dorë bashkia, qeveria mbi komunitetin Rom. Po thrasim ambulancën në telefon me 127, na lidh me Durrësin, Durrësi i thotë nuk kemi, nuk vim fare. Nuk na përkrajnë. Shkojmë ke spitali me mjetet tona rrethanore, na thënë ditë para jashtë.